Na ralje është qështë e prindit të sport, kur kemi marë rastin e partë këmë shënu, menazmenti që këmë fësë, në bashkarisht edhe me komunën e Klinës, me shtabin e krizës, që është i formu më rana komunës Klinës, shtabin e krizës emergjent, kadrë cilit i prind kryetari komunës, bashkarisht me drejtorin e që këmë fësë, Anton Shlakun, drejtori për shëndërësi doktor Ekberan Sidiu edhe doktor Haxhi Bishi për faktin tonë që kemi infektuar në komunën e Klinës. Okay. Kemi rënë kontakt me ta, edhe kemi marrë masa dhe kemi organizuar komplet stafin. Për momentin gjendja është stabile, por nuk do të thotë që nuk kemi nevojë me marrë masa, na i kemi përgatitur që ta masat mbrojë të cilat po dashmë të marr fillimisht i kemi për momentin. Doktor, në një deklaratë të kryetarit të komunës e Klinës, Zenona Lezaj, thash që përveç dorëzave dhe maskave nuk është që kanë marrë ndonjë ndihmë tjetër nga qeveria e Republikës së Kosovës. A keni mungesë të tyre, a keni mjaftueshëm, apo a keni nevojë edhe... Kjo është plotësisht vërtet, po na për momentin përveç maskave dhe dorëzave asnjë gjë tjetër se kemi marrë asnjë ndihmë tjetër. Okay. Kemi marrë para një dite, kemi marrë edhe një tend e cila është vendosë në qendrën kryesore, në oborin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Klinë, mande ku përmes kësaj tende organizohet gjithë shka. Në këtë tend kemi vendosë një mjek edhe një infermiere, cilat janë të pajisëna me uniformë, me maska, me dorëza, me gjitha mjetet, si dhe gjdo pacient kalon përmes kësaj tende, para se me hynë që këmë më fërë. Doktor, familje... Që të cili pacient du... Me kalu për mes tendës, para prakisht, andi mundë në të më futë në gjitha të raste të cilat janë të dyshimta, para të raste nuk futën e QMF, përpunohen njërën matë mirë, mund shme për mes stafit, edhe dërgohen kujdesin sekundar, ose në kujdesin tërcim. Po, qëfar përndodhë me familjen e cila është në karantinë, familja që ka pas kontakt me shtetasin italiane, cila ka ardhë në fillim të muajt mars, dhe cila në fillim të muajt. Aty ekziston Karitas Umbria. Okay. Tash para 5 minutave drejtori që këmë fësë, doktor Anton Shlaku dhe doktor Haxhi Bishi, ishin mune këtë familjes bashkarisht me një teknik për i që këmë fësë, edhe kemi dërgu i loqe për Karitas Umbria. Dhe me thonë, Karitas Umbria është institucion që funksionon rana qytetit Klinës edhe jetë ndima humanitare për qytetarët e Klinës. Personin e fjallë ka qenë pjesë e Karitasi, edhe ka qëndru në pjesën e Karitas Umbria. Gjendja në këtë Karitasi është stabile, ka pas raste me temperaturë, raste kështu gripoze, po jo diçka serioze.